I nderuar kryeminist Rama, ambasador, gjyqtar, prokuror, polic, student dhe profesor. Përshëndetje. Në Shtetet e Bashkuara ka një rast të njohur korrupsioni që u zbulua në vitin 2008. Ai përfshin të dy gjykatës që morën më shumë se 2.6 milion dolar rushvet nga burgje private për të mitur në këmbim të dënimave të rënda për të mbajtur burgjet plot. Një prej viktimave të këti korrupsioni ishte 17 vjeçarja Hillary Trensu, që në vitin 2007 postoi në faqen e saj të medias sociale një shaka. Një shaka ku tale me nëndrejtorin e gjimnazit të saj. Donje se shënimi tregonte qartësisht se ishte një shaka, gjukatësi e dënoj me 3 muaj në burgun për të mitur për ngacmim. Prindrit e pan të tëmeruar tek e morën me pranga të duar, në duar. Mbi 2000 të rinj mund të jenë burgosur padrejtësisht dhe jetet e tyre u shkatëruan. Për shkak të vëprimeve këtyre dy gjykatësve të korruptuar. Dy gjykatësit u pushuan nga puna dhe do të kryen 7 vite dënim në burgun federal. Tani janë duke u rishtrutuar të gjitha qeshtjet e tyre. E përdor këtë shembull për të theksuar kostot e të mërshme njërzore të korrupsionit në nivellit të lartë. Në Shqipëri, çdo familje ka një histori për të treguar se si korrupsioni i ka prekër jetën. Disa ankohen për inspektor tatimor të pangopur që i detyrojnë të mbyllin bizneset. Të tjerë flasin për biznesmen të korruptuar që krijojnë monopole në sektorin farmaceutik ose që kontrollojnë politikanë për të ndikuar vendimin për një tender ose pronë. Ose se si gjykatës ose prokuror të korruptuar kërkojnë para, seks ose favore për një vendim gjyqësor korruptiv. Në Korrik, kuvendi i bëri popullit shqiptar një dhuratë, miratimin e ndryshimeve kushtetuese për krijimin e strukturës së posaçme antikorrupsion, SPAK, dhe të byros kombitare të hetimit, PKH. Për herë të parë në historinë e Shqipërisë, këto institucione të reja do të sigurojnë një kapacitet të përvarër të akuzës dhe të hetimit për të kapër krerët e krimit të organizuar dhe zyrtar të lartë të korruptuar. Ata do të bëjnë këta me mbështetjen e qeverisë së Shteteve të Bashkuara. Por kjo do të funksionojnë vetëm nëse populli shqiptar ka pritshmëria të larta dhe kërkon rezultate nga këto institucione të reja. Ju duhet të prisni që shumë prej kontrabandistëve të drogës dhe krerë të krimit të organizuar në Shqipëri do të futen në burg. Duhet të prisni që politikanë të lartë të korruptuar nga e djathta dhe e majta do të përballen me drejtësi. Dhe më e rëndësishme, duhet të prisni që kontrabandistë droge, krerë të krimit të organizuar dhe politikanë gjykatës e prokuror të korruptuar të jenë të frikësuar. Shohim prova se këta persone janë tashma të frikësuar dhe se po përpiqen të luftojnë kundër kësaj reforme. Për shkak të frikës së këtyre, ata po sajojnë histori dhe thonë Gënjeshtra për ambasadorin e BE-s, EURALIUSin dhe gjykatën kushtetuese. Si kurse e tha vetë kryetari gjykatës Dedja,
Gjykata ka dërguar tashmë një përkthim të rishikuar në Komisionin e Venecias dhe asnjë nga dalimet e përkthimit nuk ishte thelbësor. Të gjithë partitë kryesore politike e kanë vënë besimin e tyre në gjykimin e Komisionit të Venecias. Jemi në pritje të opinionit të ti, i cili do të ndikmoj në udhëzimin e Shqipërisë për zbatimin e reformës në drejtësi. Më lejoni të mbull duke falëndëruar pjesëmarrësit tanë të shumët që sjellin përvoja antikorrupsionin nga Kroacia, Romania dhe ecaktiku Detroit i Michiganit, gjykatësen Koralka Bumqi, prokurorin Florentina Mirica, prokurorin federal të Shteteve të Bashkuara Mark Chutko, dhe agentin special të FBI-s Robert Beckman. Jemi të përkushtuar që të kemi një diskutim të gjallë dhe të sinqert gjatë këture tri ditëve. Faleminderit shumë.